Ja ku jemi rikthyer sërish në studio me dy personazhe të veçantë, ata janë së bashku në Shqipëri, megjithëse vendet e tyre ndodhen në një konflikt të armatosur. Jan Marat Jakupov, një gazetar ukrainas i kanalit First City, mirëmëngjes dhe mirëseerdhët, dhe Grigori Pasko, drejtor i Qendrës për Gazetarinë Investigative në Moskë. Mirëmëngjes dhe mirëseerdhët. Mirëmëngjes. Dobro jutro. Si ja bëni që qëndroni pa u zënë me njëri tjetrin në shqiptarë xhimi dhe për skuadrat e futbollit? Ndërkohë ju jeni dy vende në luftë atje, ndërkohë këtu së bashku një ukrainas dhe një rus në Shqipëri. Да, да, мені, наверное, проще ответить, потому что я не являюсь футбольним фанатом і не являюсь нук ям до ні тифоз дичмендр футболіт, або не про краха си політика з Путінит про кондрейт Українас. А ж Путіни файтор про ситуацію на лінії Українас? Kjo ju bën që t'jeni njësoj në qëndrime, t'jeni shok? Mos keni këto konflikte që ne i hamencojmë? Безусловно, это главный виновник. Но, конечно, не по мендой, що Путін є файтори кресор. Ці люди з простого народу, які його підтримують, теж. Por jo vetëm ai, të gjithë njerëzit që e mbështesin atë dhe kanë krijuar këtë përçarje që është aktuale sot në Ukrainën e lindjes. Gjithatë, për perëndimin, për NATO-n, Shqipëria është një vend antar i NATO-s, por për Shtetet Bashkuara të Amerikës, por edhe më gjerë, Putini është fajtori kryesor, është edhe Janukovici, që ishte presidenti i Ukrainës. Por si shpjegohet kjo? Është janë fajtor për situatën, megjithatë janë të zgjedhur me votat e popullit të tyre, janë të zgjedhur në mënyrë legjitime. Ka një konflikt këtu apo? Мунди чуем диктатор, просако я нзет на популы? Самый главный тут вопрос, они диктаторы, сказали, если выбрались... свободные выборы. Ни в том, ни в другом случае выборы не были свободными. Ни в России, ни в Украине. Момент, на кто пюетя, духет ндар, что пюетя, момент им рэнсишем, они оба нелегитимны. А капас рэндо не херц зедья талира. А значит, народ и Украина, и Россия имеют право свергнуть и того, и другого. Да нук ян зедру нга популы. Prandaj edhe ata nuk kanë të drejtë, qoftë Putini, qoftë Janukovic, nuk kanë pasur kur të drejtë që të drejtojnë popullin. Të manipuluara zgjedhjet? Si pasi është problemi fillon që tek zgjedhjet. Këta nuk janë përfaqësuesit legjitim të qytetarëve. Ja një dumaju, ja znaju, ja ubishdjon vetëm. Unë nuk mendoj që këto nuk kanë qenë zgjedhje të lira. Unë këtë gjë e di dhe jam i bindur. Ka prova për këtë? Jest fakti, da? У меня другое мнение. Андреса, он ко мне мендин театр. Да, я могу согласиться частично, что и в Украине, и в России выборы были свободны. Он, если бы я докорд, что сделать ну кончим плюсишь, кроме партии власти, так сказать, не было возможности у оппонентов вести такую же. Por në fakt, populli ka zgjedhur, ndërkohë që kundështarët e tyre nuk kanë pasur të njëjtat mundësi që ka pasur edhe publikimi apo reklamimi i atyre partive që kanë pasur pushtetin dhe kanë qenë në drejtim në kohën e zgjedhjeve. Pasko, nuk dua të hyj shumë në detaje, por sigurisht që më bëri shumë kurioze deklarata juaj që keni prova. Ku konsiston provat? Çfarë provash keni? Është provuar manipulimi zgjedhjeve? Ka zona caktuara ku është manipuluar me lista, çfarë provash ka? Se edhe në Shqipëri gjithmonë thuhet janë manipuluar zgjedhjet, janë manipuluar zgjedhjet, po askush nuk e provon dot. Është provuar kjo në Rusi? Значит, видимость честных выборов создалась тем в России, в частности, что они происходили при уже утвержденном списке кандидатов. Dhe vërtetimi që nuk ka pasur zgjedhje të lira, ka ardhur sepse rezultati është shpallur akoma më përpara se sa votimit fituesit e tyre. Ndërsa në votime dhe në zgjedhje nuk janë paraqitur asnjëherë kandidat real kundra këtyre të zgjedhurve. Ja согласен с тем, что если бы они были оппозиционные политики, они нам они бы набрали 20-30% голосов. Ato që nëse do kishin qenë kundështar të tyre politik, atëherë do kishin marrë të paktën 20 ose 30% të votave. No, как юрист и как журналист я могу сказать, и это уже нелегитимные выборы. Ashtu si jurist, gjithashtu edhe si gazetar,
мунд ю вërtetoj që edhe këto rezultate, pra 20 ose 30% të rezultateve nuk e bëjnë më një zgjedhje legjitime. Okej. Okay. Është çështja e Ukrainës lindore, e Krimes, çështje ekonomike apo politike më tepër? Gjithë ky konflikt që po ndodh atje ka të bëjë me industrinë ukrainase që ndodhet edhe gjithatë në rajon, industri minerare apo është thjesht çështje politike, Moska kërkon, Putin kërkon të tregojë të Trump perëndimin me muskujt e tij. Një provë force përballë NATO-s. То есть вопрос, есть ли основания для отделения Востока от Украины? Бесой, что пюетя, что нësе duhet këtë themele për ndarjen e Ukrajinës në lindore dhe përëndimore? Pa, konflikti është në Ukrajinë në lindore, në rajon e Donetskut, Luhanskut, në kufirin me Rusin. Da, ну, Pavarësisht se rëzimi Janukovicit ndodhi në Kiev, filloi në Kiev, po... Деле, можно поставить вопрос шире. Atëherë pyetja mund të shtrohet pak më gjerë. Putina nuk ustrajohet svobodna Ukraina. Putinit nuk i pëlqen Ukraina e lirë. I vëstoqna Ukraina të prosto plasdarm dhe të vështë të bërëzrushit Ukrainu ka gësudarës. Ndërsa Ukraina lindore shërben si një pik më bështetje për ta thyër Ukraina në dy pjesë. Sivodje në vëstoqi Ukraina rishajet sa sujtba Ukrainskëm gësudarësë të celëm. Pra sot në Ukraina lindore, zgjidhet fati i një Ukraine të tërë si një shtet i vetëm. Pra, ajo lindore dhe perëndimore bashkë. И в то же время в вашем вопросе уже есть ответ. Dhe në pyetjen tuaj gjithsesi qëndron vetë përgjigja. И политические, и экономические интересы господина Путина по отношению к Восточной Украине. Sepse në atë pik, pra në Ukrainën lindore, shfaqen haptas interesat e Putinit dhe qeverisë së tij për përplasjen midis dy vendeve. Pasko, ju jeni drejtori qendrës për gazetarin investigative në Moskë. Si është e formuar qendra? Janë gazetarë të vjetër, reporterë të vjetër, të rinj? Jeni të lirë për ta shprehur mendimin tuaj si media, mendimin tuaj kundër Putin? Mua më kujtohet në fakt tani në këtë moment një deklaratë një moderatore në edicionin e lajmeve kur tha që unë distancohem nga qendrimet e Putin. Po, kjo ndoshta nuk mund të ndodhë në një televizion në Shqipëri, pavarësisht presionit Russia Today. Pavarësisht të presionit ma të Putin, ju jeni të lirë për ta shprehur mendimin? Apo edhe për të hetuar afera korruptive? Значит, в Российской Федерации вообще не существует независимой прессы, если подразумевать экономическую независимость. Në të gjithë Federatën Ruse nuk ekziston kuptimi i gazetarisë së lirë. Së pari në pikpamjen ekonomike. Во-вторых, о какой свободе расследовательской журналистики мы можем говорить, если я дважды сидел в тюрьме? Për çfarë gazetarie të lirë mund të flasim nëse unë vetë për fajin se kam shprehur mendimin tim lirëshëm, vetëm jam ulë, kam qenë në burg dy herë. И самая опасная профессия – это не просто журналист, а журналист-расследователь. Dhe profesioni më i rrezikshëm nuk është thjesht të jesh gazetar, por të jesh gazetar hetues investigativ. В российско-украинском конфликте написать правду свободному независимому журналисту очень и очень трудно. Dhe në konfliktin midis Rusisë edhe Ukrainës, të shkruaj të vërtetën për një gazetar të lirë është jashtëzakonisht shumë e vështirë. Po, jo, duhet ta ngacmoj pak këtu, ka një justifikim të paktën në vende që e kanë përjetuar regjimin komunist si Shqipëria që thonë nuk mbahet dot ndryshe përveç se mënyrës Putin, ashtu siç vepron Putin, nuk mbahet dot ndryshe tërë ajo Rusia e madhe. Ka diçka të vërtetë këtu? Apo janë justifikime të kota dhe Rusia mund të jetojë në demokraci të plotë siç jetojnë në vende të tjera në Evropë? Populli rus. Это просто оправдание, потому что история знает примеры, когда сильное государство может допустить себе демократическое устройство. Justifikime, sepse ka
shumë raste dhe historia na ka treguar që ka shumë vende të mëdha, por dhe të fuqishme, cilat mund të drejtohen nga një qeveri e fortë dhe demokratike, pa që nevoja të tregoj të tilla forca. Я имею в виду сильное государство с автократическим и даже диктаторским прошлым, как, например, Германия. Duke thënë qeveri e fortë, dua të them që qeveri me regjime totalitare edhe më të forta se sa ajo që ne kemi përjetuar më parë në Rusi, si për shembull Gjermania perëndimore. Я думаю, что Путин просто трусливый человек, и он боится демократии, боится независимой прессы и независимого суда. Është njëri që ka frikë, dhe ai ka frikë që të krijojë një qeveri të lirë, një shtet demokratik dhe i trembet gazetarisë investigative dhe gazetarisë lirë. Dhe një pyetje të fundit në kuadrin e medias, duke pasur një përndjekje kaq të madhe, ju vetë deklaruat që dy herë jeni futur në burg për shkak se ju keni shprehur hapur mendimin tuaj të lirë. Për shkak të kësaj përndjekje, mungese lirie për të shprehur lirshëm, a ka njerëz në Rusi të cilët dëshirojnë të jenë pjesë e gazetarisë investigative kur ka një presion kaq shumë të madh? E shton kjo dëshirën apo i trëm njerëzit për të folur hapur? Vinë, marrin pjesë në qendrën që drejtoni ju? Я несколько лет веду семинары по всей России для молодых журналистов. Prej disa vitesh unë drejtoj seminare nëpër të gjithë territorin e Rusisë për gazetarët e rinj. Такие люди есть. Ka njerëz të tillë dhe janë shumë ata që duan të bëhen. Пока не их время для того, чтобы открыто и свободно публиковать свои статьи. Për momentin nuk ka ndonjë punë konkrete në mënyrë që të publikojnë hetimet e tyre ose gazetarinë e tyre. Независимых наблюдателей за деятельностью власти не умерла вообще в России. Ndërsa detyra jon si gazetar, si mbikëqyrës për të nxjerrë të tilla element edhe për të vazhduar punën tonë investigative, asnjëherë nuk ka marrë fund në Rusi. Po, por kujtoj emra të njohur si Ana Politkovskaja që tentoi, denoncoi krimet ruse në Çeçeni dhe si pasojë e kësaj u vra, janë dënuar së fundmi autorët e krimit, apo edhe lideri i opozitës Navalni, një blogger i famshëm, që edhe ai është i dënuar, rrezikon burgun. Pra, Putin nuk trembet nga asgjë, e godet fjalën e lirë. Sa mund të vazhdoj, sa gjatë mund të shkojë kjo? Deri kur? Jemi në vitin 2014. Я работал в одной газете с Анной Политковской. Unë kam punuar në të njëjtën gazetë me Ana Politkovskajën. Nova gazeta. Da, ja në Novoj gazeti работал. Раньше, безусловно, были времена, когда журналистов сажали в тюрьму, как меня, убивали, как Политковскую. Edhe më përpara se sa Politkovskaja ka pasur kohë kur gazetarët i fusnin në përburgje apo i persekutonin dhe i ushtronin presion mbi ta. Времена со стороны власти по отношению к журналистам. Их не убивают, их могут закрыть. Тани, ну кам кто тила доними, пор është pak më e lirë ose vegetariane nëse mund ta quajmë, sepse ata tashmë nuk i vrasin, por i heqin nga puna, i ushtrojnë presione dhe i mbyllin në shtëpi fizikisht. Rezultat tot же удушение независимой журналистики. Por rezultati është i njëjtë, që ne e mbysim gazetarinë e lirë. Për shkak të ngjarjeve në Ukrainë, ne në Shqipëri flasim shumë shpesh për të dhe e njohim edhe arenën politike dhe situatat dhe influencën e liderëve politikë atje. Madje në Mosgaboj në dy zgjedhjet e fundit kemi çuar edhe reporter nga Shqipëria në Vizit Plusit për të ndjekur procesin e zgjedhjeve atje. Po sa e njohin në Ukrainë Shqipërinë? Për mua Ukraina si më i famshëm është Vitali Klitschko ose Andrei Shevchenko. Shevchenko. Po tash i njoh edhe Petro Poroshenko, edhe njoh edhe shumë të tjerë. Ну, к сожалению, Дмитрий Тимошенко. К сожалению, в Албании ничего не известно. Për fat të keq, për Shqipërinë dihen shumë pak për të mos thënë as pak. Уже будучи здесь, в Албании, я тут, ну, мы вместе с Григорием. Дhe duke qenë këtu dhe duke jetuar këtu bashkë me Григорием. И я читаю нашу ленту новостей в интернете. Он лезой. С удивлением увидел тона на интернет. Сообщение из Албании, из Албании. Там говорилось о том, что проведена специальная операция против наркодилеров в Лазарате. Паш, duke lexuar në sajtin ton, для наших лайме dhe lexova në lidhje me лаймет që këtu publikohen dhe ngjarjet që ndodhin këtu. Pra dhe në Ukrainë, është publikuar ngjarjet dhe lufta që po bëhet këtu në fshatin Lazaratit. Pra Lazarati është më i njohur se Shqipëria në Ukrainë në një farë mënyre.
сожалению. Да. В России, значит, я, поскольку в Албании второй раз, përderisa unë jam në Shqipëri për herë të dytë. Потому что мне Албания очень нравится. Dhe herë dytë sepse hera e parë më pëlqeu shumë. И я, наверное, единственный российский журналист, кто много пишет об Албании. Unë ka shumë mundësi që në Rusi të jem i vetmi gazetar që flas dhe shkruaj kaq shumë për Shqipërinë. Я могу сказать, что уже в России появилось H2 туристических агентства, которые собираются. Me siguri që atje në Rusi janë shfaqur tashmë dy fishi agjensive të cilat mbledhin pasagjer dhe turista për Shqipërinë. Ashtu si ka edhe agjensi imobiliare të cilat shesin apartamente. Ka Rusi ose Ukraina se janë të interesuar të blejnë prona në Shqipëri? Është ky treg interesant për Rusinë apo për Ukrainën? Për të investuar? Ose tregjet e investimeve? Është Shqipëria tërheqëse për biznesmenët rus apo ukrainas? Në këndvështrimin tuaj, mendimin juaj. Это процесс взаимосвязи. Ky është një proces zinxhiri ose i lidhur. Sa më tepër ata do kenë informacion dhe do e njohin Shqipërinë, aq më tepër do ketë njerëz që do duan të blejnë këtu shtëpi, pasuri imobiliare apo edhe të investojnë. Чем больше их будет, тем появится быстрее прямой рейс Москва-Тиран. Sa më tepër njerëz të ketë që dëshirojnë dhe e njohin Shqipërinë, aq më tepër do ketë pastaj edhe njerëz që do duan të vinë në Shqipëri, pra do ketë lidhje edhe me linjat apo kompanitë ajrore pastaj. Para një muaji në Mosgaboj kemi pasur kryetarin e bashkisë së Sarandës të ftuar në studio dhe tha që është shtuar numri i rusëve të cilët blejnë apartamente në Sarandë dhe ne jemi habit në fakt nga ky lajm. Ju that pak më parë që jeni ndoshta gazetari vetëm në Rusi që shkruani kaq shumë për Shqipërinë. Çfarë t'inspiron nga Shqipëria? Për çfarë shkruan më tepër? Deti apo Mali? Apo Lazarati? Из профессиональных журналистов. Un jam ndër gazetarët profesionist, sepse ka dhe shumë blogger. Мне нравится и горы, я был в Сеф. Mua më pëlqen shumë malet, kam qenë në Сеф, më pëlqen shumë deti, kam qenë në Vor, Jal, Vlorë. Orikum. И в то же время меня удивляет, что в Албании очень много сохранилось исторических памятников. Мua më bën shumë përshtypje që në Shqipëri janë ruajtur monumentet historike, si që mund të përmend në shembull Gjirokastra, që është një qytet i tërë historik. Но меня как журналиста здесь привлекает. Për mua si gazetar më tërheq shumë vëmendjen njerëzit e mrekullueshëm që janë këtu. Люди, которые любят Албанию, которые хотят, чтобы она стала свободной, Шиприн, и чтобы она была процветающей страной европейской. Të ndriçoj, të dalin në dritë dhe të jetë pjesë si një shtet europian. Nështë të të ndimoj të një linjë direkte avionit Tiran-Moska po Tiran-Kiev, heqja e vizave, jo vetëm për sezonin veror, po mos ketë viza për të ardhur rusët dhe ukrainasit Shqipëri. Janë këto nisma që mund të ndimojnë? Bezuslovno. Kjo dhe ndimon të shumë. Jakubov, një gazetar Ukrainas që lidhja që ka me Shqipërinë për te gazetarisë është edhe me jahtet. Çfarë të shtyu për të zgjedhur Shqipërinë? Erë sa është kjo që vini në vendin tonë? Da, nu, ja большую часть жизни работал как газетчик. Unë pjesë më të madhe të imit jetës e kam punuar si gazetar. Одесском телевидении, одном из каналов. Ndërsa tani punoj në një телевизион i cili është më tepër për fëmijët. Por gjithashtu shkruaj edhe një projekt në lidhje me monumentet e kulturës të Odesës. Dhe kohët e fundit kam filluar të merrem edhe me jahtet. Por kjo është një pasion që ka lindur që prej viteve të studentit, sepse që atëherë unë jam marrë me shipping. Kam parë këtu që ka një lloj interesi që po fillon edhe është një treg akoma i ri, prandaj edhe tek mua kjo gjë ngjall një interes të veçantë. Природа здесь Средиземное море. Është një natyrë shumë e veçantë, është deti mesdhetar që krijon atë natyrë. Много дел ещё. Prandaj ka edhe shumë gjëra për të zhvilluar si fushë. Ka Shqipëria edhe një lidhje të vjetër, të para viteve 90 deri në 1960, pas luftës së dytë botërore deri në 1961 me ish bashkimin sovjetik. Këtu ka qenë Krushovi.
ka interes për të parë, ose baza e madhe e Pasha Limanit, dikur në qëndronin në ndecet ruse, aty sot është rënoj, me gjitha të qëndrojnë. Mund t'jenë këto pika që mund bëjnë një loj lidhje të turizmit për të cilë të turist rusë, për të parë se ku kanë, këtu kanë jetuar marinar rusë, ka pas shtetës rusë sovjetik të asaj kohe, që kanë jetuar në Shqipëri. Mund t'jenë këto pika referimi që mund t'i rikthejnë, ta ripërdorin kujtesën për t'i bërë, për t'a bërë Shqipërinë edhe më tërheqëse. Është një pyetje shumë e vështirë, sepse unë nuk do doja që Shqipëria të miqësohej apo të afrohej nën regjimin e Putinit, aq më tepër në lidhje duke kujtuar historitë ushtarake. Oke. Okay. Po tërheqje mund të ketë. A kulturne, da, kulturne связи ani byli, очень сильные были. Kulturore kanë qenë, kanë qenë shumë të forta. Unë kam miqë të mi, njërë të mi, rusë të cilët kam gra shqiptare. Duke ndëjtur në këta atmosferë, cila është gjëja që pëlqenë më shumë në Shqipëri? Vendi, kultura, misia? Rakia? No? Për këtë që s'ke fësion. Praktikisht në pëlqenin të gjithë. Ja u shë skazal, një bëjë që s'ke nërëse ljudi. Unë e thash, më tepër se sa çdo gjë këtu më pëlqejnë njerëzit. Për ju? Takže ljudi, priroda. Gjithashtu edhe mua këtu më pëlqejnë shumë njerëzit, natyra. Da, ljudi është një stis. Por mbi çdo gjë njerëzit. Do doja ta mbyllem me një pyetje për gazetarin investigativ. Flitet shumë, folëm shumë për Putinin, po do flas për do të pyes për diçka tjetër. Njihet që është divorcuar nga gruaja e tij pas shumë vitesh. Dim diçka, dihet diçka në Rusi? Është martuar me ish gjimnastën e famshme, ka fëmijë me të apo heshtje totale? Për ta thyer paksa, për ta bërë paksa, për ta kaluar paksa me humor këtë mëngjes. Если бы от его личной жизни зависело его Нëse nga jeta e tij personale. Политическое мышление. Do të varej mënyra e tij logjikimit politik. Nëse këtë temë interesovala. Atëherë kjo gjë neve do na А так мы видим, что этот человек вообще никого не любит. Дарса кшуна шаим, что я ж не нерий, что нук до дика. И у него какие-то свои там тараканы в голове и мысли. Да ка мира мендиме на кок. И нас это беспокоит. Да кьо джа ж не шецим пене. Как может любой руководящее лицо беспокоить, когда ты не знаешь, чего от него ожидать? А что с шецом дждо дрейтуэс и цили ка диса, дэш qindra mendime në kokë dhe nuk i shfaq ato. Kjo gjë do të shqetësonte çdo njeri. Umnaja, dobraja, krasivaja. Mua për të do mbëj vetëm qefi nëse ai do kish pranë një vajzë kaq të mirë, të bukur dhe të zgjuar, dhe ai do të bëhej gjithashtu më i dashur me njerëzit dhe më paqësor. Po flitet në Rusi për këtë? Flasin njerëzit hapur se këtu po të ndodhte këtu. Më njëherë do buçiste. Do e kishin në faqet e para të gazetave. Do dilte me foto patje. Si trajtohet? Do flisin politikanët me njëri tjetrin, do ja zbulonin këto detaje të jetës private. Pra një. Это не публичная тема, запретная тема. Кjo nuk është një temë publike, madje mund të them që është një temë ndaluar. На следующий день закрылась вся газета. Dhe mbaj mend që një gazetar dikur shkruaj ti një artikull mbi këtë gjë, ndërsa të nesër është mbyllur e gjithë gazeta. Pa, për ta mbyllur po me një pyetje politike. Pak javë më parë, pak muaj më parë, kur Rusia, si pas mënyrës së saj, rëmbeu Krimen, u fol shumë, u krahasua shumë me Kosovën dhe Serbinë, shkëputin e saj. Duhet ta njohë Rusia Kosovën, shtetë të pavarur, ne na intereson, janë shqiptarë, pjesë e jona ata atje. Janë gjysma e popullit tonë në Kosovë. Это очень сложный вопрос. Është një pyetje shumë e vështirë. Потому что были ошибки и в подходе к решению. Sepse kishte shumë gabime në mënyrën se si u krijua konflikti dhe u përpoqët të zgjidhej konflikti shqiptar. Dhe mënyra se si u aneksua apo u bë dhe konventa mbi aneksimin e Krimes.
Ну, я не могу тут комментировать, мне сложно говорить за Россию, вштир, что Россия должна принимать на международной арене. Русия, а по чьей роли Россия на арене ndërkombëтare. Это была Он дит ю them lidhje me veprimet që ka ndërmarr Rusia në Krime, cilat kanë qenë haptazi shkelje drejtave të njerëzit. По отношению к Чехословакии, к Австрии. Ashtu si ka pasur një lloj sjellje agresive ndaj Çekoslovakisë, Austrisë, të cilat patjetër që do sjellin një lloj ndikimi edhe në Europë, por në të gjithë botën. Ne ju falenderojmë. Për ne, në fillimisht kur e nisëm të emision, kishim menduar se do kishim përfaqësuesit më të lartë politikës shqiptare, apo qoftë edhe ambasador, po se do të kishim në këtë studio dy gazetarë, një rus dhe një ukrainas, nuk e kishim menduar ndonjëherë. Kështu që ju falenderojmë që ishit sot me ne në studio. Ju urojmë ditë mbarë dhe të ketë sa më shumë sukses puna juaj në favor të Shqipërisë. Мы хотим поблагодарить вас и пожелать вам здоровья, тю фалендерем ю. Де тю рам джис шиптарве жвилим, еде ветен демократии де лири. Ju falenderoj. Faleminderit. Do të ndjekim një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit.